Mai exacto no mi achemos de Din Pereira Gomes. Che buon dia, migliorato le mani, dovrebbe dare squadra separazzante, Camusin, Tocondo Sul, Agostin, Elime, Filipe Gomes. Tocco un mesmus, se il Mignani è quando sono tre sicce. Gjej Muzaka. Smiley per Karapeci, ndërkohë në krahun e djathtës Gjej Muzaka tu pas shkinë stacionin si rregull Muzaka është në zonë për Vucaj. Kjo ndërlyrje në çastin e fshi, ky është pasimi perfekt i Vucaj për Muzakën. Ishte Karapeci. Ndeshjeve eliminatore me shpresat të pikë të marra në dy përballje në Elbasan Arena, Erion Hoxhallari. Në krahun e djathtë Grad Progni, sofozën e qendër tenton të pasim të obligjuar nga Dedin Lara. Provo tiro do Sulmi dentro, tiro no Sulmon do Star no zone, e do Latifi passimi ti per Gerard Profi. Dare che do Star Profi ca Sofi Stolina e tieto ndryrje Dedi. Edhe një tjetër. Profi Godet, Dedin tu, Profi e kthen prapa për Lila e sërish Dedin. Hyer. Do pas stopi dhënë në vetë. Me topin Juan Manuel Parea dhe kësa provojnë kjo godit, tje yeah. Në numit 14 Martin dhe din pritur për një Stivi Frashri Pylisi dhe cilja ditën e sot mesato që vua në fush në saj ka një ndeshje më të pështje e tajs në lakë parë Jashtë kuadrati, tentativa e Argentina. Don't know where it goes, but it's home to me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams where the city sleeps and I'm the only one and I walk alone. I walk alone, I walk alone. I walk alone, I walk alone. Prapa vendosën në qëndër Dedin dhe Partizanit Fili Dedin Gavazaj Trashe Shkëmbi në tovë organizimin Arapi nuk arritë gjejë koridorën e dur largon Dedin
Come për Gerard Progni, Progni kërkon hapësirë. Përsa, përboj tu, pasi të rejta ulan, ma të para, skjerdinja. Nuk isa, në cishme ka dhe, kua dhe, në cishme me duar kërët gjak kule. Dedi, të perivani, po në dronë. Dedin, Pro James, Jovanovic, Bologna Argentina, si që të tonë dhe Gjitë Ferirës, pozicion ishti regu. Renatinho, Dedin, duar të falë të shakuar nga James Ademi. Ferira shmanë të do, pasivi, dhe ato e tonë nga o kërqe i vion aksioni Dedin, topi për Karakasi, ka kire Karakasi Osmani, pran golit. Bën me rata, tenton quajtje një pasim për Jovanovic, që në pjesë shihi, nuk është befasuar dhe më pas, Karakaci, dobi larguar nga tepër. Kristi Vangjeri, që në pështetë të skuadrës, Kristi Vangjeri, Renatinho, Renatinho, në ndërbimet e ti, gjithë që ashtë e regullat të rritë të Dedin. Nëse master masi nuk është e ka e të mirë Tiranës që pas rinovimit të stadiumit, ka tre brazime rada zi, topi, pangaj. E zjerë për para, Lala dhe Gërë Gjaliu, i këpëron Gërë Gjaliu, të kuj, të në tonë, kërë dojnë për gjimash të tonë, pasi për Gërë Gjaliu, Veci, Dedin, Argentina si, për në ndrojnë lojën për Tazic, kërë dojnë për Jovanovic, Dedin, Gjaki Muzaka, Beci i pregja pare, topi që i përmëzurat Dedi, ndërkën që kara, Beci këtu në shkohet me karton e verd, i pa nevojshëm, unë betë svitën, me Lachin. E Rando kara Beci, unë betë svitën e fundjavës arshme, një dhe nëndë dhe
Respect, Martin the Dean, Chunder, Nucchiatore, il Manta, De... I grossimi mizzi, tre zone, sei tutti di più, Ale Rudovic. Schwank, ti prendi un momento, Martin the Dean, a me mi ha più controllo, dove il Darmo Soli. Tu che devi...